është bërë një tradit tani më mbështetur në traditën popullore që emrat e personave të mbajnë edhe emrat e shenjtorëve, andaj në këtë kontekst tradicionalisht tani më që sa vite festa e Shën Gjergjit lidhet edhe me ditëlindjen e Gjergj Kastriotit Skënderbeu. Padyshim që Gjergji i Madh para së gjithash është një figurë historike dhe në manifestimet e tilla nuk ka se si të mungon edhe në një farë mënyrë interpretimi historik i kësaj figure. Unë dëshiroj që në emrin të Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës të shpreh mbështetjen për ta përfaqësuar dhe për ta elaboruar në kuptimin historik në një ligjërat të shkurtër një temë interesante që i referohet figurës së Gjergj Kastriotit Skënderbeu. Natyrisht, figura e Gjergj Kastriotit Skënderbeu përfaqëson simbolin e unitetit shqiptar, përfaqëson letërnjoftimin më të mirë të mundshëm të shqiptarëve në raport me kulturën evropiane. Dhe pikrisht kjo figurë unifikuese, ky element dimensional i jashtëzakonshëm i Gjergj Kastriotit Skënderbeut shpeshherë për fat të keq duke ditur rolin dhe rëndësinë e tij në historinë e shqiptarëve nga qarqet të fqinjve lakmiqar në forma të ndryshme është interpretuar ose keq interpretuar lidhja e Skënderbeut me Kosovën. Andaj, në këtë ligjërat të shkurtër, dëshiroj të fokusohem vetëm në një segment të veçantë duke aluduar në burimet dhe mbështetjen historike. Jo shumë kohë pas ardhjes dhe vendosjes së përmendores së Gjergj Kastriotit Skënderbeut, në disa qarë që u shkrua se Skënderbeu është heroi i Shqipërisë dhe ai ka ardhur në Kosovë për qëllime nacionaliste, një gabim i pafalshëm dhe një interpretim politik që i bëhet figurës së Gjergj Kastriotit Skënderbeut. Konkretisht, prezencën e Skënderbeut edhe në Kosovë, jo vetëm në Shqipëri, e dëshmojnë burimet historike. Në radhë të parë, në rastin e betejës së dytë të Kosovës të vitit 1448, kur Gjergj Kastrioti Skënderbeu kishte krijuar një aleancë anti-osmane me Janusz Hunyadin, mbretin e Hungarisë, ai ishte marrë vesh paraprakisht që në vendin ku ishte zhvelluar betejë e parë e Kosovës, ta krijonte një mur mbrojtës nga veriu hungarezët dhe nga jugu shqiptarët me Skënderbeun për t'i bërë ballë invazionit osman. Mirë po, pikrisht informacionet që rrodhen nga Gjergj Brankoviçi, respektivisht nga përfaqësuesi i tij Pascal de Sorgo, bën që Sultan Murati dhe Mehmeti II të organizohen dhe të bëjnë që lufta të fillon të pa e pritur ardhen e Gjergj Kastriotit Skënderbeut. Mirë po, burimet thonë se ai në këtë rast kishte mbri rreth 20 mile në jug të fushës së Kosovës, që i bjen se ai kishte ardhur në Kosovë dhe i kishte has forcat hungareze të thyera nga osmanet. Në këtë rast kishte dështuar ajo aleancë e cila do të ishte shumë e suksesshme në kuptim sikur të bëheshin bashkë për arsye se do ta kishin prezencën e Skënderbeut në Kosovë, jo vetëm fizikisht, por edhe me mbështetje historike dhe lidhjen e tij me Kosovën në shërbim të mbrojtjes së Evropës dhe trevave shqiptare e dëshmojnë kronistët e kohës, njëri ndër ta është Leonik Halkokondili, i cili pikrisht na jep këto informacione për prezencën e tij. Mandena, prezencën e Skënderbeut e dëshmojnë edhe shkrimet tjera, Francis Pall edhe autorë të tjerë, të cilët flasin për nevojën dhe luftën e përbashkët. Në fakt, Skënderbeu nuk e lidhi luftën vetëm në Shqipëri, është fakt që e zhvilloi aty për arsye se Shqipëria konsideroi si trambolin e depërtimit osman drejt Evropës perëndimore. Mirë po, ai në momentin ku kërkohej mbrojtja e Europës ishte dhe në vjeshtën e vitit 1443, kur e la frontin e Nishit dhe u kthye në Dibër, rruga e tij në luginën e Moravës e fërkoi me territoret shqiptare. Kështu që
mund të themi se ai ishte një unifikus, ishte në shërbim të luftës e cila kishte për qëllim mbrojtjen e Europës, por edhe të shqiptarëve dhe segmentet që ai la mbas, trashëgimin që e la mbas, vazhdoi të jetë një ushqim shpirtëror ashtu siç është edhe sot. Na mbledh, na unifikon, na bën krenar që e patëm në histori. Shumë popuj do të kishin dashur ta kenë në këtë 621 vjetor të lindjes së Skënderbeut, e shënojmë për faktin se personalitetet e mëdha vazhdojnë të reflektojnë dhe të ndikojnë ngjajshëm edhe në realitetet e sotme, edhe pas vdekjes. Skënderbeu, ashtu siç sot që po ja tregojmë dhe po ja mbajnë këtë takim